Po përsa i përket të vaksinimit, a vazhdojnë më shqiptarët e cilët nuk janë të vaksinuar që të vaksinojnë? Tashi, vaksinimi ose vaksina e dal në mes apo në fillim të një pandemie ishte gjëja më e mirë e mundshme për të mundësuar përballje me këtë pandemi. Dhe përgjegjësia apo përgjegjshmëria e institucioneve shëndetësore për ta siguruar, e qeverive respektive për ta siguruar dhe qytetarëve për ta aplikuar, do të thosha nuk ishte në nivelin që kishte fjalë vjen Europa tek ne, por gjithsesi ishte mjaft domethënës, mjaft i mirë dhe unë mendoj që pati dhe ka një rol shumë të madh, veçanërisht personat që kanë aplikuar dhe dozën e tretë janë absolutisht mjaft të mbrojtur edhe ndaj variantit sinën variantit. Janë të mbrojtur ndaj variantit aktual. Ndaj dhe mendoj që strategjia në raport me vaksinat ka qenë dhe vazhdon të jetë e mirë, sepse dy vaksina ishte vaksinimi bazal, vaksina tjetër ishte përforcuese, vaksina katërt për mosha të caktuar apo grup mosha rrezik ishte e nevojshme. Unë mendoj që ishte një strategji shumë e mirë. Po sot, doktor? Po. Njerëzit vazhdojnë të vaksinohen, ndjejnë ende këtë frikën nga Covidi, se duket se edhe në media është larguar dhe vëmendja këto fushatat e ndërgjegjësimi sikur se kanë qenë më përpara. Si e shihni ju? Unë mendoj që njerëzit kanë një mundësi. Ju është këshilluar, vazhdojnë të këshillohet, atyre që është e domosdoshme kanë një mundësi të aplikojë një dozë të katërt të vaksinës. Por flas për fasha të caktuara të popullsisë. Jo për të gjithë popullsinë, jo për të gjithë. Pra shumica janë vaksinuar, thoni dhe prandaj kush ka bërë 2 dhe 3 doza është kush ka bërë 3 doza është i mbrojtur maksimalisht. Pra janë vaksinuar, thoni, një pjesë e madhe qytetarëve shqiptarë. Një pjesë e madhe, në mos gaboj, diku ka 57-60 diçka %. Por ka një lajm shumë të rëndësishëm, sepse nga studimet që ka bërë Instituti i Shëndetit Publik dhe Akademia e Shkencave, rezulton që rreth 90-95% e shqiptarëve, pra e të rriturve kryesisht, kanë imunitet. Çka dëshmon që qoftë rënë në kontakt me virusin, qoftë vaksinimi, kanë mundësuar arritjen asaj që neve quajmë imuniteti kolektiv, apo imuniteti tufës, disa, çka ndryshe nga vëndet tjera, na bën neve më të sigurt, më të qetë dhe më të mbrojtur ndaj në variantet e reja të kohë.